kush do i vër zilen maces. Një herë një kohë, në një vilë të madhe në mes të gjelbërimit, jetonte familja Nibble. Jo, nuk janë familje njerëzish, por një familje minjsh. Nibblesat ishin një familje shumë krenare. Shikojini, ata nuk janë minjë të zakonshëm. Se cili nga ata jepte nga një ide e cila do përmirësonte jetën e tyre. Si thoni të ndërtojmë kuzhinën tonë këtu dhe madje të shkojmë të blejmë edhe ushqimet tona në dyqan. Oh, po, shumë mirë. Kjo do të jetë argëtuese. Kam një ide më të mirë. Si thoni të hapim supermarketin tonë? Do të fitonim shumë para dhe mund të blerim këtë vilë. Oh, po, këtë drejt, kjo do t'jetë shumë argëtuese. Por, ka qishin idejt e tyre? Vetëm fjalë. Vëmendje që të gjithve! Zonja e shtëpisë dhe burri i saj ftuan mysafir për darkë sonte. Dhe të gjithë e dim se ç'do të thot kjo. Ne do të kënaqemi vërtet shumë. Një fest. Dhe unë që mendova se do të thoshe një banket. Një fest është shumë e mirë. Mundem të nuhas që tani ushqim. Bukuri, kjo do të thot se do të kemi ushqim të mjaftueshëm. E di. Ju të gjithë jeni të lumtur për këtë, por duhet të jemi të shkathët. Gjithsesi, edhe njerëzit janë krijesa të forta që mund të na kapin me një herë. Është e vërtet, unë po tallem. Njerëzit nuk mund të na kapin neve. Por, duhet të jemi të kujdesshëm. Tani, Tomi dhe unë do të fshihemi pas frigoriferit. Sa po të errësohet, do ju japim sinjalin juve. Merlin iku me Tomin të fshihet pas frigoriferit. Rrugës i tregoj Tomit për idenë që kishte pasur Jerry Nibbles. E di, Tom, atje Jerry më tha se do u shpallte luft njerëzve. Gjithë ky planet mund të jetë i yni. Wow. Ta them unë si është Jerry, është kaq i fort. Ta shpjegoj si do e pushtojmë? Jo, aktualisht, nuk folëm për këtë pjesë. Jam i sigur se ai do e mendoj diçka. Oh, absolutisht, ne Nibblesat jemi kaq të mençur. Dhe më në fund, në shtëpinë e madhe të verdhë, erdhi nata. Merlin dhe Tom sinjalizuan minjtë e tjerë. Dhe ja ku është tavolina e madhe prej druri me të gjitha llojet e ushqimeve. Sa ushqime mjedhura! Të gjithë minjtë e shijuan banketin. Oh, nuk mund të ha më asgjë. Antari më i mençur i familjes Nibble ishte Miu Baba. Të gjithë ishin me stomak të rënduar. Vetëm Merlin shkoi tek vrima për të takuar babain Nibble. Ç'kemi, babi? Po ti pse nuk erdhe në fest sot? Unë tani jam i plagur për festat, biri im. Duhet të ham me kujdes. Unë hëngra çfarë më solli semi i vogël atje. Po pse nuk po fleti? Jam shumë i kënaqur për të fjetur. Sot fituam betejën e ushqimit me njerëzit. Kështu që po mendohesha për idenë e Jerryt për të shpallur luft njerëzve. Të shpalli luft njerëzve? Jeni që në rregull ju? Jo, është ide e shkëlqyer. Është ide e padobishme. Pse gjithmoni e kaq demo? Demotivues? Po, kjo është fjala, demotivues. Nuk po të demotivoj ty, djalim. Unë po them se një ide nuk ka rëndësi sa e madhe është. Është e padobishme nëse nuk e vën në punë. Vetëm se kë ide të mëdhaja nuk do të thotë se je inteligent apo guximtar. Por familja jonë është e zgjuar. Do shikosh, babi. Ne do u shpallim luft njerëzve dhe ne do të fitojmë!
Merlin ishte vërtet i turbulluar. Nuk e kuptonte se si të kesh ide të mëdha nuk mund të quhet zgjuarsi. Ditën tjetër, e zonja e shtëpisë hyri në kuzhinë dhe ajo u çudit. Zemër, lëviz nga vendi dhe ec këtu poshtë, lutem. Çfarë ndodhi? Ti e hangre gjithë ushqimin që ishte në tavolinë brom? Çfarë? Jo. Jo. Lava dhëmbët dhe ushtriva për të fjetur. Dgjoj, ti nuk më gënjen dot mua. Më kujtohet shumë mirë që mbrëm e lash tavolinën plot me ushqime dhe papritur në mëngjes u zhduk gjithçka. Ti e di që je me dietë. Kaq ishte. E qartë që sot do hash vetëm fruta, asgjë tjetër. Por nuk e bëra unë. Mjaft gënjeve. Por nuk po gënjej. Unë as nuk e pash ushqimin. Njerëzit nuk e dinin se në shtëpinë e tyre kishte minë. Ta herë që ngelej ushqim në tavolinë, minë do e hanin dhe zonja do fajsonte burrin e saj. Por një ditë, kur Merlin dhe Tom po hanin një copë bukë, Merlin i dëgjoi diçka të çuditshme. Prit, e dëgjove ato? Duhet të jetë macja e fqinjëve, Snuggles. Ja. Çfarë emri që nga Snuggles? Mua jo mace nuk ma pëlqen për asnjë gjë. Njerëzit mendojnë se macet janë të lezetshme, janë përbindësha, përbindësha. Dëgjo me kujdes. Kjo nuk është Snuggles, është dikush tjetër. Dhe po afrohet. Merlini dhe Tomi nxituan të shikoni se çfarë po ndodh. Mos, nuk mund të ndodh kjo. Ata morën një mace. M-A-C-E. O, zot, nuk marr dot frim, Tom. Shumë mirë. Kujto stërvitjen ton për mendjen. Ndjenjën. Shiko në dorën të ende. Tani, çfarë të frikson ty? Opo, e vërtet, kjo do të funksionoj, shiko dorën tënde sa po një mace të nanuhas, nuk do të kemi më duar! Kjo është katastrofë, kush e dha këtë ide koti të sillnim një mace në shtëpi? Duhet të them ato krijesat të mëdhaja, leshatore me zile! Ato kanë zile, Tom, kështu është? Duket shumë e çuditshme që ato krijesat të kenë zile! Marlin, edhe ne jemi leshtor. Po ti me këje, shoku. Duhet të mblidhemi urgentisht. Si mund të na e bënin këtë? Ne erdhëm të parët, kjo është shtëpia jonë. Mirë, ne kotë po friksohemi. Jo të gjithë macet i hanë minë, sakt. Ndoshta kjo mace është vegetariane. Ha, jeshi leqe. Kjo është kaq e kot. Unë them të jetojmë si jetuam gjithmonë, pa pasur frik. Ka të drejtë. Pëlqen. Shumë mirë. Ka të drejtë. Kjo është shtëpia jonë. Ne erdhëm këtu të parët. Do ta përzem atë krijesë leshatore. Dhe kështu u vendos. Minjt vazhduan të jetonin si gjithmonë dhe të përballeshin me kafshën e madhe. Minjt filluan të endeshin vërdall, pak të friksuar, por të guximshëm. Por gjërat nuk shkuan si i planifikuan. Familja po përçahej. Pak nga pak, minjt e familjes Nibble filluan të largoheshin nga vila e madhe dhe e verdhë. Mos, djema, ne jemi familje, mund t'ja dalim. Jepi tani, Merlin, le të pranojmë. Ajo është një mace dhe ne jemi minj. Ajo kur nuk do na lejë të jetojmë të qetë. Ishte mirë të qëndrojmë në këtë vilë kaq sa zgjati. Nuk do i harrojmë ditët tona këtu. Familja po zvogloi. Çdo ditë që kalonte, frika ndaj macës rritej te nipëllsat. Filluan të largohen nga vila njëri pas tjetrit, Stuart, kërcimtari, Jenny e mençura, Chomp lupsi, të gjithë ikën. Ndjekja vazhdonte.
Nuk kishte rëndësi sa të kujdesshëm ishin mijë. Macja gjithmonë do i gjente. Dit pas dite që të gjeje ushqim, bëhej gjithmonë më rrezikshme. Mjaft me kaq. Duhet të bëjmë diçka për macën tani. Më duhet një ide. Jepini. Familja Nibble ishte e njohur për ide të mëdhaja. Hëpra, kush ma thot? Apo jo? Mos për sëri. Unë kam një ide. Pse të mos shkojmë të ankohemi të njerëzit për macen? Unë mund të themi se ajo po ha ushqimin pa lejen e atyre. Çfarë? Ky ishte mendimi mirë, por problemi është se njerëzit nuk do të arrin kur të kuptojnë atë që ne kemi për të thënë atyre. Ja pra, ky është problemi. Jepini, përdorini koka tuaja të vogla, Nibble. E kuptova. Mendojeni pak. Them se problemi i vërtet është se ne nuk e dim kur do vi macja, sakt? Dua të them, ne po bëjmë punën që kemi bërë gjithnjë si mijë, duke u endur, papritur, na vjen ajo. Shumë e vërtet, shumë e vërtet, shumë e vërtet, shumë e vërtet është, po. Ndodhi ditën kur po lexoja atë recetën në kuzhinë. Oh, po tallesh me mua? E dim që nuk di të lexosh. Ti ishe duke parë mjushe në kopsht. Qetësi që të gjithë. Po, Semi, çfarë po thoje? Shiko. Po sikur të bëjmë diçka që të na tregoj gjithë kohën se ku është macja. Kështu, nëse është në divan me zonjën, mund të ham në kuzhinë të qetë. Ka kuptim. Por si e dim këta neve? Leti vëm zile maces. Qfar? Të shesim macen? Mendoj, nuk dua t'i prish gjërat, po kush do në e blin të macen? Kush do e blin të macen nga ne? Jo, ta shesim. Ti vëm zile në qaf. Ja, kështu. Ta dëgjojmë sa hera jo të lëviz. Kështu, kur të bjerë zilja, do e dim që ajo po vjen. Ajo do na kërkoj ne? Ne nuk do jemi atje. Do më pëlqen të t'ja shikoja fytyrën. Shkëlqyeshëm! Këta unë e quaj ide brillante! Ti meriton pjesën më të madhe të tortës, më të madhen! Po! Më në fund, do t'jetojmë në këtë shtëpi pa frikë, fare! Kjo është ideja më e mirë! Po! Ata që ikën nga shtëpia do pendohen, nuk do jam bathim! Kjo është shtëpia jonë! Jam kaq krenar për ju. E dini çfarë? Jo ide duhet nderuar Semi. Sot e deklaroj këtë ditë në historinë e familjes Nibble si ditën zilja e macës. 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 Mund t'ju bëj një pyetje pak qesharake? Unë jam një mijë vjetër që po përpiqet të kuptoj brezin e ri. Më falni për shpejtësin time të ngadalt, por a jeni të sigurt për këtë ide? Sigurisht që jemi. Çfarë? Mendove se po gëzonim pa i menduar këto gjëra? Ha, tani, babi, ne nuk jemi aq budallënj sa ti bëjmë gjërat pa u menduar shumë mirë. Po, jemi budallënj që nuk bëjmë gjëra... Po, menduar, bethoj? Mirë atëherë, unë kam vetëm një pyetje. Kush do ja vërë zilen? Kush do i vërë zilen matës? Po, duhet të them, dikush duhet të shkoj atje dhe ti vërë zilen në qafë matës. Apo jo, kush do ta bëj? Heshtja ra papritur. Mint shikonin njëri tjetrin duke shpresuar që dikush të dalë vullnetar, por askush nuk doli. Mirë, Jerry mund ta bëj. Dua të them, nuk ishe ti që do të shpallje luftë njerëzve? Unë them të fillojmë me macen. Çfarë? Dua të them
Do e bëja, por më duhet të jetoj që të drejtoj ushtrin për të shpallur luft, apo jo? Ha? Duhet të them i pe dhëmbët e macës? Jo! Ti e udhëheqësi, pse nuk e bën ti këta? Prit, mos, duhet të them... Çfarë do të bënit nëse diçka e keqe do më ndodhte mua? Unë nuk mund t'ja u bëj juve këta. Dikush tjetër ta bëj. Jepini, më tregoni kush ja vë zilen macës. Askush nuk ishte gati të rrezikonte jetën. As Jerry, as vet Merlin. Për të thënë të vërtetën, është tjetër gjë të thuash diçka të guximshme dhe tjetër gjë ta bësh atë. Asnjëri nga anëtarët e familjes Nibble nuk ishte aq guxim sa të shkonte të vinte macës zilen. Të gjithë morën valixhet dhe ikën që aty. Më në fund në vilën e madhe dhe të verdhë nuk ishte më minjë. Një ide, s'ka rëndësi se sa e madhe është. Është e padobishme nëse nuk e vënë në punë.